bëjmë, ça të bëj Senardo? Pauzë? Hajde ta prezantoj, hajde. Pauzë. Më ka thënë Senardo Tano pauzë. Çfarë simbolizon mosha? Shofe çfarë simbolizon mosha. Jo karakterin tat flliqtë. Se ti ke karakter degjenerum. Unë po them, prezantoj me atë shokun tim Niku, që jam mosha jote. Ça do thotë burrë zotni, të kesh një ulesh tavolinë, njeri me vlera, me edukat, me etik. Paska për të vazhdu akoma për me karakter. Kurse atë, me thënë drejtën, vjen keq ta ta ul me ty në tavolinë tanë, po me të bë ty ner, se vjen gjynah për ty. Për ty vjen gjynah. Ti këtë fishëllimin e ke mësuar ti ke bilardoja, ke lagja. Se ti për të fishëllu ke ardhur mrena se për gjë tjetër si e Qengji vogël rri mendushem be be ba. Si e për gjë tjetër. Ma me të këngën se në do? Shyqyr, na kënoj çik. Jo, jo, ajo të kujton shumë njerëz. Të kujton, jo, ajo këngë. Në se si për gjë tjetër. Gjithë jetën, a vetëm asaj këngës si, nuk i kalon. Koha se ka, ka mbe miliona klikime, miliona. Unë e kam këndu gjithmonë qingjeve atë. Po jo qingjit. Qingjeve, qingjeve. Qingjeve realisht, qingjeve që janë qingje. Shpejt e pra, vazhdo këno. Se s'është të kemi marrë për ndonjë gjë tjetër këtu. S'ke nevojë. Bëj që do bishëm. Ke Markon aty. Bëj do bishëm. Për kënu, ke Markon. Po Markon normal se ti s'di të kënosh. Po pra. As Miri pa, ma Miri boni një gjë të bukur dje. I tha Brikena nëse ti këndon një këngë nga fillimi deri në fund, tha, unë hidhem pishina. Po pra, e majti llafin. Brikena, më jo ti, Po pra, Brikena pra, e majti llafin. Mos fol në emër të Brikenës se Po ti nuk pra ke, po flet. nuk ke asnjë lloj mundësie, Imagjino. robot. Robot. Imagjino çazari jetë. Bastaxhi. Ti vjen këtu veç për të dhënë. Robot bastaxhi nuk ke shanse me fol më për Brikenën. Miqët kemi ty. Brikena te kun ta ka thënë. Ka tjetër qasje. Ta ka thënë Rogeri, shibu jeti. Me atë që more. Ti je shibu. Shibu jeti. Mos prek. Ta ka thënë Rogeri. Po pse më prek më? Ti je shibu. Ore më të lutem. Je shibu. Mos më prek, sepse nuk kam qejf të më prekësh, sikur unë nuk të prek ty. Ka fol padroni për ty. Mundo mos më ofendo, deri tashi ti je shibu. Ke një lum ofendimesh, ti je shibu. Unë s'të kam ofendu asnjë gjë. Ku i pe ofendimet ti? Bastaxhi. Gjë një sekondë. Dhe përputhen. Burrë pa karakter nuk është ofendim, po, është realiteti për ty. Po. Po pra. Mu vjen keq që ty të dhemb, po ti e di realitetin, jo, tash ç'a të bëj ty unë? Jo. Ashtu je. Po. Karakterin s'do ta formoj unë 53 vjeç ty. Jo. Unë ta jap një këshillë, thash do të prezantoj me ndonjë shokun tim. Po. Mosha jote. Po. Të japi ca leksione për jetën. Po. Pastaj ti e di vet. Jo. Po deshe pastaj ku di unë. Po. Me të ndihmu me ndonjë gjë tjetër. Po, jo. Me të dhënë mena, ku di jo, unë. Po. Aq sa kemi mundësi. Po. Do të formojmë ty si njeri. Jo. Aq sa të kemi mundësinë. Shnet. Mrena mundësive gjithmonë, se unë ç'të bëj ty unë. Se ti aq më ke, mrena mundësive. Po, kush më do mundohemi që të të formojmë si njeri Artan Kola. Kur do filloj prapë emisioni tjetër për Se fakti që ti ke ardhur këtu, edhe ke këtë lloj karakteri është gjë, është e keqe. Mezi po pres. A shumë e keqe. Pjesën e tjetër për ty. Të emisionit. Sinqerisht vjen shumë keq për ty. Mezi po pres tjetrin emision. Ja, di ç'emision do presësh ti? Of, of. Prit intervistën sot, se peti kush u zgjedh për intervistë. Ti jo je. Sa shanse. Garat si fiton. Intervistat si fiton. Debatet si fiton. Unë s'e marr vesh ç'do do fitosh tu ti. Ti je këtu për të pi kafere. Për t'i bë kafe Rogerti, për t'i bë fresk Mateos. Ka që këtu. Më vetëm një shans. Ti je këtu vetëm për t'i bë. Në këtë shtëpi dhe i përulem për atë shans që ma dhanë dhe për atë gjë që bën për mua. Ti duhet t'i përulesh Rogertit ere. Ty të kam dhënë shanse pa futu dhe ti vazhdon të jesh. Peti. E pe mirë ti, e ke pa kush e bën lojë këtu mrena. Kurse ti je thjesht i zar në tavolinë. Edhe ma e keqe, di kua? Që je zari Rogertit, kjo është gjëja ma e keqe. Sa në dëlir është djalë. Kjo është gjëja ma e keqe, që je zari Rogertit. A të vdesu për ty që... A të vdesu për ty që ke fillu ti me shprehjet e mia. për ty. A të vdesu për ty. Miliona lek drona. Ke fillu me shprehjet e mia. Po kur dalish për jashtë. Kur të dalësh jashtë ti do flasësh vetëm kur do. Do gjithë dronaxhit që të kanë sjell, kena harxhu gjithë ato lek më Mateo për ty ti s'bon asnjë gjë, asnjë puthje në buzë nuk bon.